Anglia nuk merë pjesë në këtë Europian, por gazetat vëndase vazhdojnë sondajet mbi futbolistët e gares kontinentale. Cilët janë të fortët e Europianit? Gazeta Britanike dhe San ka përzjedhur 10 futbolistët më të mirë ose ata lojtarë që mund të zgjidhin situatën në ndeshjet e skuadrave të tyre. Në vëndin e parë është lojtari më në formi të gjithë botës portugezi Cristiano Ronaldo, e kusht tjetër. Në vendin e dytë është Fernando Torres i cili pas një sezonit të shkëllqyër të e Kliverpool, duket se është një që mund të bëjë Spanjën kampionet. Në vënd të tret, kapiteni i Gjermanis Mikael Balak i cili konsiderojët si futbolisti që mund të mbaj peshen e përgjejësis. Pas ti vjen francezi shëmtuar Frank Ribery, i cili ka dhe të zëvëndsoj Zinedine Zidane, Zidan, ndo ka ardhur momenti që a i të tregoj talentin. Kampionat e botës në fuqi përfajsojnë nga Luka Toni në vëndin e pest, deri tani është finalizu e si mëj mirë i aksioneve. Në vëndin e gjasht është Ruth Van Isteroj u Hollandës një prej bomberave më të rezikshëm, edhepse ka 10 vjetë që luan me komptaren. Pas është një riu që ka fajnë ose meritën e lënje s'jashtë e Europianit e Anglis. Êshtë kroati Luka Modric me sfushori që në nëntorin e shkuar, shkaktoj dhe shkarkimin e Steve McLaren. Surmu si fantastik i Interit Zlatan Ibrahimovic është në vëndin e tëtë. Êshtë i vetëmi suedezi një ohur i skuadrës të ti. Shpresat e rumanis janë varur tek Adrian Mutu i nënti i kësaj liste, nëse do tjetë në formë, do shta skuadra e ti do të bëjnë në një surpriz. Nuk mund mungon të asë ruse, Andrei Arshavin është gjeni u Zenitit të shëmë Petrburgut, edhepse do të mungojnë në dy ndeshjet e para pasi është i skualifikuar.